A keni ju një koment mbi shkrirjen po themun të dy grupimeve së paku në përcaktimin e 12 drejtuesve të qarqeve politike? Personalisht qimi nuk kam pas asnjë mëdyshje që ftesa e zotit Berisha për bashkimin e Partisë Demokratike ishte e sinqertë dhe ishte bazuar në nevojën që kishte vendi për të patur një parti demokratike, një opozit të fort dhe që i bën ball regjimit të Edi Ramës. Unë kam thënë edhe më parë, do vazhdoj ta përsëris, kjo rrëzoi gjithë atë tezë që përhapej rëndom që në Partinë Demokratike zoti Berisha nuk lejon mendimin ndryshe, nuk pranon kritikën, nuk pranon kritikët e me rall, Sali Berisha provoj dhe njëherë që atë që thot, atë edhe bën. Dhe unë e shikoj këtë si një veprim konkret dhe si një mesazh konkret që jepet çdo antarit Partisë Demokratike, që sako objektivi është i përbashkët, pra përballja me Edi Ramën dhe mundja ndaj Edi Ramës, nuk ka rëndësi nëse secili antar është apo jo dakord me kryetarin e partisë, me institucionet e partisë apo po themi me struktura drejtuese të partisë. Vendi i tij është në Partinë Demokratike, krah demokratëve, për dhënë kontributin që të kemi mundësi që gjithë bashkë të i bëjmë të ballë të keqes që ka pushtuar vendin në 12 vite.